Takojmë përsëri së bashku në studion e lajmeve këtu në BC News. Nisim me zhvillimet kryesore të ditës. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në bashkëpunim me policinë e Tiranës ka arrestuar disa punonjës në institucionet publike në kryeqytet. SPAK bën të ditur se personat në hetim të përfshirë në veprimtarinë kriminale janë 5 inspektorë të Institutit Shtetëror Shëndetësor. Një punonjës i drejtorisë rajonale të operatorit të shërbimit të kujdesit shëndetësor në Tiranë. 8 punonjës të njësisë vendore të kujdesit shëndetësor dhe qendrave shëndetësore të ndryshme në Tiranë, si dhe administrator dhe përfaqësues të subjekteve tregtare të ndryshme. Arrestimet janë bërë me urdhër të SPAK-ut. Të arrestuarit akuzohet se duke shpërdoruar detyrën lëshoni libreza për punësim në mënyrë abuzive. Sipas prokurorisë së posaçme, hetimet kanë vijuar prej disa muajsh. Ndërsa të arrestuarit akuzohen për vepra penale, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, ushtrim ndikimit palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike dhe shpërdorim detyre. Nga ana tjetër, gjykata e posaçme ka vendosur caktimin e masave të sigurisë arrest me burg për 2 persona nën hetim, arrest në shtëpi për 9 persona, si dhe pezullimi ushtrimit të detyrës apo shërbimit publik për 3 persona nën hetim. Të gjithë këta punonjës bashkëpunonin me njëri tjetrin, pasi kryenin kontrole në subjekte të ndryshme tregtare në Tiranë, edhe pse gjendeshin në shkelje dhe deklaronin të kundërtën. Mësohet se këta të fundit, duke ju marrë rishfet, plotësonin librezën, duke shënuar se nuk është konstatuar shkelje. Ministeri i Drejtësisë mban peng firmat për izolimin e 8 të fortëve të botës së krimit, për të cilët SPAK kërkon të kyç në qelit e regjimit 41 bis. Burimet të ABC News bëjnë me dije se kërkesat janë dërguar zyrtarisht disa muaj më parë ministrisë, por kjo e fundit nuk ka dhënë asnjë sqarim. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka depozituar disa muaj më parë në Ministrinë e Drejtësisë 8 kërkesa për izolimin e të fortëve të krimit. SPAK kërkon që të nënshtrohen regjimi 41 bis 8 të fortë që janë të dënuar ose në proces gjykimi. Dokumentat presin firmën përfundimtare të Ministrisë së Drejtësisë, e cila sipas ligjit duhet që të marrë informacion nga të gjitha institucionet dhe më pas do të vendos. ABC News është interesuar për informacion zyrtar në ministri, por nuk ka marrë një përgjigje se çfarë po bëhet me kërkesat e SPAK. Emrat e 8 të fortëve po mbahen sekret nga institucionet e drejtësisë. Referuar ligjit, fillimisht procedurat për të gjithë ata persona që duhet t'i nënshtrohen regjimit 41 bis, nisin nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve, kalon në duart e prokurorëve të SPAK dhe më pas verdikti jepet nga ministria. Shkresat e para nga prokuroria e posaçme janë bërë për persona që janë me rrezikshmëri të lartë dhe pjesë e grupeve kriminale të drogës e vrasjeve. Qelit e regjimit të egër ndodhen në paraburgimin 313 në kryeqytet. Deri më tani janë bërë gati rreth 10 qeli. Por çfarë është 41 bis? Në thelb, ky regjim ka të bëjë me pengimin e komunikimit të personave të rrezikshëm me njerëzit që janë jashtë ose pjesëtarët e grupit kriminal që janë të lirë. Gjithashtu janë të limituara takimet me familjarët dhe biseda telefonike lejohet një herë në muaj nga 10 minuta dhe gjithçka është e monitoruar. Të burgosurve u ndaluat çdo objekt personal në qeli dhe janë të vëzhguar 24 orë. Regjimi të të fortëve 41 bic pritet të nënshtrohen në total rreth 270 të dënuar, ose ata që janë në proces gjykimi për vepra të rënda penale. Pas Jordan Misjes, qeli 41 bis do të hapen edhe në burgun e sigurisë së lartë në Peqin. Pas 5 orë ndjekje në det, policia kufitare e Vlorës ka arritur të sekuestrojë gomonen që u braktis nga trafikantët, ndërsa nuk ka arritur të kap dy skafistët që ndodheshin në të. Policia e Vlorës, pas ndjekjes 5 orëshe në deta hapur të një gomoneje, ka mundur të gjeja të braktisur. Burimet e ABC News tregojnë se mjeti lundrues dyshohet se ka transportuar drogë në Itali, por policia po eton dhe në një tjetër pistë. Drogën mund ta kenë hedhur në det gjatë ndjekjes. Policia nisi aksionin në orën 7 mëngjesit. Siç shihet nga pamjet, ndjekja nisi nga gjiri Dafinës në zonën e Karaburunit deri në grykderdhjen e Vjosës, ku dhe u gjet. Një mjet lundrues mjaft i fuqishëm me 3 motorë sekuestruar nga policia e Vlorës. Mjeti lundrues është shoqëruar pranë pikës Delta Force. Gjatë kyrjes së gomones nuk është gjetur asnjë gjë e dyshimt, ndërsa mendohet se drejtuesi i mjetit dhe bashkëpunëtorët e tij mund të jenë hedhur në breg dhe janë larguar. Dyshohet se ata kanë hyrë në pyllin e Mifolit, ku dhe humbën gjurmët. Blut janë vënë në ndjekje të tyre, po kryen kontrole nga toka dhe nga ajri me dron. Policia u sinjalizua nga Guardia di Finanza, pasi pa që një gomone po lëvizte në ujrat italiane. Autoritetet shqiptare u vënë në lëvizje dhe mundën të zbulonin mjetin në afërsi të ishullit të Sazanit.
Një person është plagosur me armë në mesnatë në zonën e ish blokut në Tiranë, autori arrestuar nga policia është djali i ish deputeti demokrat Ndriçim Babasi. Një sherr për motive banale ka quar në plagosjen e dy personave, njëri me armë zjarri tip pistolet dhe tjetri me sende të forta. Në pranga policia e kryeqytetit, si autor të dyshuar të kësaj ngjarje, ka vendosur 22 vjeçarin Rois Babasi. I riu nga Tirana, mësohet se është djali i ish deputetit demokrat Ndriçim Babasit. I plagosur me armë zjarri në kom beti 39 vjeçari Gazmir Bushaj. Ngjarja ndodhi pak pas mesnatës në një lokal në zonën e ish blokut. Në sherr janë përfshirë disa persona, për të cilët policia po punon për zbulimin e identitetit të tyre. Burime pranë grupit hetimor bëjnë me dije se paraprakisht dyshohet që konflikti mes Babasit dhe Bushajt të ketë nisur për një femër, por para uniformave blu, asnjëri prej tyre nuk ka sqaruar rrethanat e plota të kësaj ngjarje. 39 vjeçari ndodhet në spital, në kujdesin e mjekëve. Ai u procedua penalisht në gjendje të lirë për veprën penale, plagosja e lehtë me dashje. Gjatë sherrit, Gazmir Bushaj ka lënduar me mjet prerës në pjesën e krahut Rois Babasin, ndërsa mbi këtë të fundit rëndojnë dy akuza, plagosja e rënd me dashje dhe mbajtja pa leje e armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. Ndërsa në Tiranë janë thelluar përplasjet mes palëve për ndryshimet kushtetuese pas marrëveshjes së 5 qershorit, Brukseli zyrtar ka rritur presionin kundër votimit të ligjeve të reja në mënyrë të njëanshme nga majoranca. Tre deputetë të Parlamentit Evropian i kërkojnë qeverisë dhe kuvendit të mos dëmtojë konsensusin e arritur me opozitën, por të miratojë marrëveshjen e 5 qershorit të pandryshuar. Apeli vjen nga David McAllister, kryetari i Komisionit të Jashtëm, deputet i PPE. Isabel Santos, raportuese e përheshme për Shqipërinë nga radhët e socialistëve, si dhe nga kryetari i delegacionit të Parlamentit për Shqipërinë, Manolis Kefalogjanis i Kristian Demokratëve. Ata vlerësojnë se çdo modifikim i paktit politik pa kompromis me spalve rrezikon konferencën e parë ndërqeveritare për negociatat e antarësimit, duke ngadalësuar procesin e integrimit evropian. Ne presim që shumica parlamentare të miratojnë ndryshimet e nevojshme pa dëmtuar konsensusin e arritur midis qeverisë dhe opozitës më 5 qershor. Çdo modifikim i marrëveshjes pa arritur një konsensus me të gjitha partitë politike mund të rrezikojë realizimin e konferencës së parë për negociatat e antarësimit dhe përrjedhoi të ngadalsoj procesin e integrimit evropian. Përfaqësuesit e Parlamentit Evropian respektojnë angazhimin e një shteti sovran si Shqipëria, por theksojnë rëndësinë e premisës së nismave që ndërmerren në mënyrë që ato të përmirësojnë proceset elektorale. Në rastin konkret, ato të ndryshimeve kushtetuese të iniciuar nga majoranca, ligjvënësit e Bashkimit Evropian e konsiderojnë jashtë kohe prekjen e sistemit zgjedhor. Çdo vend është i lirë të vendosë dhe përmirësojë sistemin e tij zgjedhor sipas kontekstit kombëtar dhe konsensusit. Sidoqoftë, praktikat më të mira ndërkombëtare rekomandojnë që çdo ndryshim në sistemin zgjedhor duhet të bëhet në mënyrë gjithëpërfshirëse dhe transparente, duke filluar të paktën një vit para zgjedhjeve të ardhshme të planifikuara. Në deklaratën e përbashkët, eurodeputetët sugjerojnë që Shqipëria të respektojë rekomandimet dhe të punojë më tej drejt arritjes së rezultateve të qëndrueshme në fushat kryesore të reformës. Parlamenti Evropian është i përkushtuar të mbështesë Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit evropian dhe është i gatshëm të punojë me Parlamentin shqiptar në lehtësimin e dialogut dhe ndërtimin e konsensusit mbi reformat thelbësore në fushat e demokracisë, sundimit të ligjit dhe përgjegjshmërinë që janë të domosdoshme për të ardhmen e vendit në Bashkimin Evropian. Ky nuk është i pari apel që vjen nga Brukseli zyrtar për kalimin me konsensus të reformës elektorale për zgjedhjet e ardhshme. Pak më herët, edhe Komisioni Evropian përmes zëdhënëses Ana Pizonero i kërkoi Parlamentit Shqiptar të mos rrezikojë marrëveshjen e 5 qershorit me ndryshime të tjera ligjore, por të zbatojë rekomandimet e OSBE-ODIR. Ditët e fundit kanë reaguar dhe përfaqësues të Bundestagut dhe Partive Popullore Europiane, përfshi edhe komisionerin për zgjerimin Oliver Varley, për të cilin kryeministri Rama shprehu zhgënjim ndaj deklaratave të tij, duke i cilësuar ato si palë me opozitën. Nga folturja e Parlamentit, kryeministri Rama tha se marrëveshja e 5 qershorit nuk do të griset, por do të miratohet brenda 5 korrikut bashkë me hapjen e listave. Partia Demokratike ftoi që 120 kandidatët e Partisë Socialiste ta sfidojnë me një listë të përbashkët të gjithë frontit opozitar.
Mërveshje 5 qershorit është një certifikat për parandërkombëtarve. Ndaj Edi Rama njofton se s'do ta hedhë atë në kosh, por do ta votojë brenda muajit korrik në parlament së bashku me hapjen e listave. Është e pamundur për ne që ta grisim marrëveshjen e 5 qershorit. Me dhimbje Muslim, me dhimbje, mendoj që dhe ti do ta votosh, duhet ta votosh. Ti mbasë s'do votosh se ti përgjithsisht i qëndron fjalëve që thua me nxitim. Partia Demokratike efton të mbledh të gjithë aleatët e saj në një listë përbashkët për deputet dhe të përballet me 140 kandidatët e Partisë Socialiste. Një program, një lider, një skuadër. E përbër, kombëtare, skuadër kombëtare, merren nga të gjitha skuadrat edhe krijon kombëtaren. Ta bëjnë. Ta bëjnë, ne jemi kombëtare vetë Partia Socialiste, ne nuk kemi nevojë për të bërë skuadra kombëtare, se jemi skuadra kombëtare. Kryeministri tha se hapja e listave për deputet nuk negociohet, kjo si një kërkesë e qytetarëve. Por ajo s'do të jetë hapur 100% pasi kryetari i partisë duhet të bëhet mburoj për të futur në parlament zonja që nuk përballen me një garë të barabartë me burrat gjatë votimeve. Presidenti Meta deklaroi në mënyrë të prerë se nuk do të injorojë ndryshimet e kushtetutës dhe për rjedhoi nuk do t'i dekretojë në daljen e tij të përjashtme për mediat, kreu i shtetit i cilësoi këto ndryshime si akte të paprecedenta. Akti pa precedente konsideron presidenti Ilir Meta ndryshimin e kushtetutës në mënyrë të njëanshme për të hequr koalicionet parazgjedhore dhe për të hapur pjesërisht listat. Ndryshimet kushtetuese mund të bëhen vetëm me një dakordsi totale, siç u bën kur ishte presidenti kryetar i kuvendit të Shqipërisë me 140 vota. Ai pati disa argumente pse një iniciativë e tillë është antikushtetuese. Asnjë rishikim i kushtetutës nuk mund të ndërmerret gjatë kohës kur janë vendosur masat e jashtëzakonshme. Kjo nismë është ndërmarrë në datën 15 qershor kur vendi ka qenë në kushtet e gjendjes së jashtëzakonshme. Ndërkohë që Vionti konsideroi të palishëm deputetet e opozitës që zunë vendet e lëna bosh të PD-s dhe LSI-s. Kuvendi aktual, si kurse e kam theksuar për herë të parë në deklaratën e Pogradecit për para një viti, ka vetëm 82 deputet legjitim. I pyetur pse ka dekretuar ligje deri më tani të votuara nga këta deputet që ishuan të palishëm, Meta u përgjigj kështu. Presidenti punon në këto rrethana që nuk i ka krijuar presidenti. I ka krijuar parlamenti, i ka krijuar opozita që iku nga parlamenti dhe që nuk duhet ikte, i kanë krijuar dhe disa ndërkombëtar që kanë nxitur konfliktin artificial në Shqipëri. Duke parashtruar këto rrethana, presidenti thotë se do të bëjë çdo gjë të mundur për të frenuar ndryshimin në kushtetutë. Do të ushtrojë gjithë përgjegjësitë e mia kushtetuese për të frenuar, për të paralizuar dhe njëkohësisht edhe për të zhvlefsuar një veprim të tillë të paprecedent në 3 dekada pluralizëm. Një akt i tillë i njëanshëm nuk do të njihet nga institucioni presidentit të Republikës. Këtu nuk la pa përmendur edhe një paralajmërim të tij të deklaruar në manifestimin e 5 marsit. Ju nuk e dëgjoni, po unë dëgjoj çfarë thon, shpërndaje. Kam që nga 2 marsi që nuk më ikën kjo. Por është dakord që populli të jetë ai që do të vendosë se çfarë ndryshimesh dëshiron në kushtetutë që prekin koalicionet. Populli le të vendosë. Do koalicione apo nuk do koalicione? Kjo është thelbësore. I menjëhershëm ka qenë dhe reagimi kryeministrit ndaj qëndrimeve të presidentit përmes një statusi në rrjetet sociale. Rama shkruan se në Shqipëri nuk do të ndryshojë sistemi, nuk do të hiqen koalicionet, por lista do të hapet nga kuvendi. Rama i përgjigjet Metës se referendumet nuk bëhen për çështje si ndryshimi i sistemit, heqjen e koalicioneve dhe hapjen e listave. Kreu i qeverisë sqaron se lista do të hapet nga kuvendi i Shqipërisë me ligj, me zakon e me karton. Rama shpret se modeli i ri koalicionit do të jetë gjerman e plotësisht europian, me zë figura e program, jo kosh karavidhesh pa din as iman. Ndaj e qëndrimeve të kryeministrit, Rama ka reaguar edhe Partia Demokratike, sekretari i përgjithshëm i kësaj force politike, Gazmend Bardhi, deklaroi se ndryshimet kushtetuese janë të njëanshme dhe zhbëjnë marrëveshjen e 5 qershorit arritur me këshillin politik. Të pafuqishëm për të ndikuar në procesin e ndryshimeve kushtetuese në kuvend,
Demokratët janë duke i kujtuar çdo ditë Tiranës se po shkel kushtetutën dhe marrveshjen e firmosur nga Partia Socialiste në 14 janar. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, publikoi nenet e marrveshjes së arritur në praninë e ndërkombëtarëve në 5 qershor, që do të shkelen me ndryshimet kushtetuese që pritet të votohen në parlament. Ky është drafti i dakordsuar mes palëve sipas marrveshjes së 5 qershorit, ku thuhet shprehimisht në nenin 19 se për partit pjestare të koalicionit që garojnë me lista shumëemrore të veçanta, numri kandidatve në listën shumëemrore nuk mund tjetë më i vogël se gjysma i numrit mandateve që zgjidhen në zonën zgjedhore përkatëse. Me ndryshimet e një anshme kushtetuese, Edi Rama do që të ndryshoj këtë dakordsi dhe të detyroj partit politike të garojnë siç dëshiron ai, me një listë të përbashkët dhe jo siç vetë ka dhënë dakordsinë në marrveshjen e 5 qershorit. Për demokratët, Edi Rama, nëse i shkon deri në fund ides të tij për ndryshimet kushtetuese, do të rrëzoj përfundimisht dakordsinë politike të 5 qershorit, duke cënuar drejt për drejt stabilitetin e vendit dhe të ardhmen europiane. Faktet tregojnë se Edi Rama ka rënë dakord dhe Partia Socialiste ka firmosur në 5 qershor që jo vetëm të vazhdohet me koalicione parazgjedhore, por gjithashtu që një parti politike pjestare një koalicioni parazgjedhor të paraqes listën e vetë të veçantë. Me prishjen e marrveshjes së 5 qershorit, ai po kërcënon rënd stabilitetin e vendit dhe të ardhmen europiane të Shqipërisë. Por pavarësisht akuzave, demokratët u shprehen të hapur për të ulur në tryezën e këshillit politik, nëse kryeministri Rama dhe Partia Socialiste do të jenë vërtet e interesuar për hapjen e listave të kandidatëve për deputet. Gjykata kushtetuese ka vendosur të shqyrtojë ankimimin që presidenti Ilir Meta i bëri vendimit të Këshillit të Ministrave për kalimin e trualit të Teatrit Kombëtar në pronësi të Bashkisë së Tiranës. Kjo kërkesë është bërë në datën 14 maj, ndërkohë që shëmbja e godinës së Teatrit Kombëtar u bë 3 ditë më pas, në datën 17 maj. Tashmë është kompetencë e gjykatës kushtetuese për të vendosur nëse kalimi në pronësi të bashkisë i godinës së teatrit është i ligjshëm ose jo, e po ashtu edhe shëmbja e godinës që pati kundërshtime të forta. Presidenti më parë është shprehur se godina e teatrit është pasuri kombëtare dhe ndryshimi i pronësisë sipas tij ka qenë i paligjshëm. Kjo është kërkesa e dytë që është çuar në kushtetuese nga presidenti Meta për Teatrin Kombëtar pas ligjit të posaçëm për shëmbjen e godinës. Këto dy ankimime do të shqyrtohen në momentin që gjykata kushtetuese do të jetë funksionale. Tre të vdekur, 99 raste të reja me COVID-19, është ky bilanc i 24 orëve të fundit janë shifrat zyrtare të dhëna nga Ministria e Shëndetësisë, ndërkohë një nga viktimat, ajo e moshës 44 vjeçare, nuk kishte smundje të tjera shoqëruese. Vazhdon rritja e numrit të pacientëve në dy spitalet COVID. 24 orët e fundit shënuan rekord sa i përket pacientëve me koronavirus, që ka nevojë për trajtim në spital. Numri i të shtruarve sipas Ministrisë së Shëndetësisë ka shkuar në 102 persona, 11 po mbahen në terapi intensive, ndërsa 3 janë vendosur në frymëmarrje të drejtuar. Për të përballuar situatën e krijuar nga SARS-CoV-2 në Shqipëri, në COVID janë kthyer dy spitale, vetë shërbimet infektiv në qendrën spitalore Nën Tereza dhe Spitali Shefqet Ndroqi aktualisht po trajton pacientë me koronavirus. Ndërkohë numri i viktimave arriti në 104. Ministria e Shëndetësisë raportoi 3 humbje të tjera jete. Për herë të dytë që nga fillimi i pandemisë në vend, një person pa sëmundje shoqëruese, sipas autoriteteve shëndetësore, ka gjetur vdekje nga COVID-19. Bëhet fjalë për një 44 vjeçare nga Tirana, obeze, që prej 10 ditësh po mbahej në frymëmarrje të drejtuar, ndërsa një 64 vjeçar nga kryeqyteti dhe një 65 vjeçare nga Vlora me sëmundje të tjera nuk ja kanë dalë të mundin koronavirusin. Rritja e ka njohur dhe numri të infektuarve. Nga 425 të dyshuar që janë testuar në 24 orët e fundit, 99 kanë rezultuar pozitiv. 40 raste të reja me koronavirus janë zbuluar në Tiranë, nga 6 në Fier e Kavaj, 5 në Dibër dhe Mirdit, 4 në Kruj dhe Devoll, 3 në Vlorë, Sarandë, Malësie Madhe, 2 në Durrës, Kurbin, Korçë, Elbasan,
Lezhë, Has, Lushnje, Përrenjas, nga një rast në Kukës, Berat, Pogradec, Roskovec. Bashk me to në vend shënohen 1610 persona aktiv me SARS-CoV-2. Te inten, autoritetet shëndetësore raportuan dhe për 46 qytetar të shëruar, duke quar numrin atyre që e kanë mundur COVID-19 në 2137. Në fjerë, COVID i është përhapur në disa institucione shtetërore, ndërkohë në Saran dhe Devol janë evidentuar dy familje të prekura. Gjashtë raste me koronavirus janë konfirmuar në fjerë brenda një dite. Vatra më e re me COVID-19 në fjerë mendohet të jetë pjesë e zinxhirit të kontakteve të mjekut anestezist të spitalit të fjerit. Duke përkuar me ditët e pushimit, kontaktet e ti ishin miq dhe të afërm, si që është rasti i punojësit të kadastrës. Ky i fundit, pasi ka marrë pjesë në një fest familjare, ka infektuar gjithashtu edhe 5 personat të tjerë. Personat e infektuar punojnë gjithashtu në institucionet të rëndësishme private dhe shtetërore, në bank, kompani nafte dhe gjukat. Punojnë si i kadastrës dyshohet a ketë marrë virusin nga mjeku anestezist me të cilin ka pirë kafe para se ky i fundit të shfaqte simptomat. Kjo ka bërë që 20 punonjës të këtyre institucioneve të karantinohen. Tre raste të reja me koronavirus janë regjistruar sot në Saran, të tre vjestar të një familje jenë nga Laçi të cilët jetojnë në Saran dhe që janë vendosur në karantinim të detyrueshëm në shtëpinë e tyre. Pas dy javësh qytetësi, COVID rikthehet në Saran. Preket nga koronavirus si familja e mjekes në Bilisht. Ata dyshohet se u infektuan gjatë një varrimi ditët e fundit në fshatin Baban. Me të shfaqur simptomat, ata janë nënshtruar tamponit. Pas përgjigjes së testit, e gjithë familja është vetë izoluar. Në ceremoninë mortore kanë marrë pjesë persona nga qytete të ndryshme të vendit, madje edhe nga Greqia. Për shkak të mjekës së infektuar, është urdhëruar që stafi i qendrës shëndetësore të karantinohet të gjithë, ndërkohë që janë dërguar dy mjekë të tjerë për të kryer vizitat.